me Sorosin e tjerë e tjerë, lidhjet që ja kërkuan ndoshta ta bëjë këtë deklaratë, megjithëse nuk besoj se ishte shumë e nevojshme për Amerikën zgjedhën në Amerikë deklaratë të tillë, por çdo lider që shpreh kundër Trumpit dhe Rama nuk qej vetëm, kishte shumë lider, sidomos në Evropë, që ishin kundër Trumpit, guximi për kryeministin një vendi të vogël është pak i marr, do të thosha unë. Por çfarë tregoi rrjedhja e ngjarjeve? Që Rama pati një mbështetje absolute si kryeministën nga administrata e Trumpit. Historia e mbledhjes letrave etj etj për Berishën Ograda ka nisë 100 kota sajt administrata. Rama tregoi që megjithatë pati një lobim shumë të fuqishëm, qoftë nëpërmjet Vučićit, qoftë nëpërmjet Erdoganit, qoftë nëpërmjet parave të veta Tony Blairit në Washington. Pra kjo tregon që Rama ka kap thelbin që interesat e të mëdhëve me vende të vogla duhen vajisur me para, lobingje dhe shërbime. Nuk niset njëri nga deklaratat që o, tha këtu mërzi Trumpi, nuk e zuri gjumi një javë kur të vija i rëdeti Ramë, kërë të gjithë do i bëj. Keni faktit, ka ardhë vajza, ka ardhë dhëndri, kush nuk ka nardhë dhe po sjellin. Ka nardhë, pra nuk është nuk në kushtet. Për të mos harrojmë se Merkel, Merkel ka që pas deklaratat më të fort. Zotin Grenell e ke gjithkon që bëjnë vizatime me Ramën, si do bëjnë zvërnec apo do e bëjnë në Sazan. Kështu që kjo është, si thosh, një bazë që ai e fitoi. E fitoi sigurisht fal mbështetjes, fal influencave, fal lobingjeve. Ne kemi po shohim për ditë. E mbështet Tony Blairi, gruaja Tony Blairit merr nja 10 kontrata këtu për qeverinë. E mbështet Dalema, Dalema hap kompani për kriptovaluta në Shqipëri. E mbështet këtë tjetri, merri cop. Paguan Shqipëria. Po sigurisht se Shqipëria paguan, po nuk është se paguan për shkak deklaratës atij. Dhe po mos e kishte bërë deklaratën Rama prap, me raportet e veta do të kishte ngritur mbi baza klientelizmi dhe lobizmi. Do të kishte diskutoni për një njerëz që duhet ja njohim edhe guximin për të kritikuar një kandidat që mund të jetë president potencial dhe guximin për të korruptuar zyrtarin më të lartë në historinë e FBI-t që ishte McGonigal. Po. Nuk besoj se ka guxim njëri tjetër sot kryeministër në Evropë që të rrasë shefin kundër zbulimit dhe thotë vasa lek do vetëm më hap çështje kundër Ylbashës. Pra i duhet njoft kjo meritë deri tash i ka shkuar fjalë. Mbushat. Për çfarë them për këtë Trumpës? Jo për Trumpin, dhe ndërgimin e Biden më shumë. Mbyllja e epokës së Biden. Un fakt thell kisha qef që Amerika të degradonte në një fushat midis një narcizi dhe një senili. Si duket është një pjesë e Amerikës që është akoma e zgjuar edhe senilin e hoqi nga. Ja, ku ka njerëz të guximshëm që çfarë thon. Ne po shohim që kanë mendimin është i majt, i ka parimet e veta. Po nuk ka lidhje, po dhe kjo është. Jo, jo, edhe kjo me pasoj, nuk është pa pasoj. Do të me pas guxim, më thon. Megjithatë, pra ti po thua që mendon si bushate, po s'ke guximin në bushatës. Unë nuk thash është. Unë e thasha mendoj. Dakor. Jo, jo, e thasha mendoj. Unë nëse më pyeta do të më fitu Trumpi, unë e tham jo. Po, këto e kam qartë. Pas atentatit, besoj unë, nuk e di, Trumpi është shumë pranë fitores. Dhe besoj se një gjë e tillë do ketë një impakt në Shqipëri, por mund të ketë impakt shumë negativ kam frikë në Kosovë. Një fitore Trumpi. Më the, po të pyesësh a fiton Trumpi, më the mirë. A duhet fitoj? Unë besoj ende që nuk do fitoj. Por parasysh se është presidenti i cili polarizon maksimalisht. Edhe pse u mundua ta tregoj butësin gjatë një tubimi, por unë nuk besoj që ajo është njeri i cili ka afinitete të tila që tolerancën ndaj medvegjeve e ka pjesë të politikës ti. Po për Kosovën? Do të fitoj apo jo? Kosova ma kesë sa që është nuk mund tjetë. Pse ti the, nuk do të fitoj Trumpi? Pse s'do të fitoj? Unë mendoj që Trumpi e thash nga deklarata që e pash në tubimin e parë, ishte frikshme të thuhet se unë kam qëndrime tjera për Putinin, një njeri i cili po bën agresion në një shtet,
dhe po vret për çdo ditë njerëj, edhe një njerëj që drejta dhe liria e njerëjve që është kësi i ka në pikën e 100 në politikën. Megjithatë, angazhimin tënd publik edhe si gazetar, po për lojë të madhe ti në epokën Trumpit e pas, edhe pse të shtut. Sa ke qenë fort i angazhuar në planin ndarjes Kosovës. E tash. Tashë, kjo është 10-ra herë që duhet ta përmbylli këtë. Ndarja e Kosovës ishte e mirë. E para punës unë e bëj punën e gazetarit. Në atë kohë ke bën? Jo, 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 e bëj punën e gazetarit. Dhe në atë kohë kam bën punën e gazetarit. I ke para për kësaj? Nuk e sheh, ti nuk din me dallu. Unë s'di, dakor. Armiqsinë ndaj diçkafit, edhe pa kujdesin ndaj fjalive dhe qëndrimin e një njeriu për një çështje. Unë nuk jam as njeri që vendosi, as i vendosi në shkrim, as një gjë, por që dhe nuk kam përgjegjësi institucionale përveç fjalisë publike. Sikur ti thush Bushatit çtash, a din ti çka ke thon për Trumpin edhe për Amerikën po, se o, ajo është betejë mes një senili edhe një po, përgjegjësi publike për interesin e Kosovës. Narcisi. Edhe narcisit. Çfarë është përgjegjësi publike për interesin? Unë kam thon që nëse i she deklaratat e mia me qenë se po flasim. Deklaratat e mia janë të shkruara, shkrimet e mia janë gjallë. Dhe në vitin 2000, kam qenë i vetmi që kum pas guximin të flasë për shoqërinë civile në Kosovë, që është e vetmja zgjidhje e një shteti qytetar. Kur kjo është bërë pamundur se dy grupe, ose dy kombe, nuk janë gatshëm të jetojnë mes veti dhe shteti nuk mund zhvillohet dhe kjo e ka një kontinuitet edhe ngjarja, edhe shkrimet, edhe ajo çfarë kam deklaruar, kam thënë që korrigjimi kufive është mundësia që dy kombe të mëdha të vendosin paqen në region. Ky ka qenë qëndrimi im dhe nëse mendoni pse unë kam bërë misionin me harta, harta është investigim, kur është hapë tema e korrigjimit, këmë thonë, qka mundet këtu me humë dikush edhe me fitu, me qenë se Serbia kërkon të verirë. Dhe nuk vrashësohet situata... Nuk po i këthem... Po jo, jo, po ti për vrashëson. Unë po them që në administratën Trump që t'ju nga... Qëli dhe ka administratën Trump me mu? A ideja ti ka qenë një shkëpjit teritorër zgjidhja. Që dhe gjithë se Trumpi... Korrigjimi i kufire, këmë thonë, është zgjidhje, pra që dy kombet, nuk po mundin me arrit marveshje. A ka marveshje? A ka, 4 vjetë kalun, ende me këtë. A ka marveshje? Po pse duhet këtë marveshje? A, kjo... Se t'japin? A? Po se u afruan ata? A, për i tënë me ardhë deri në Prishtinë me jetu, se... Po dalim në temë të nëgjë tani. Jo, jo, hajte në Prishtinë jetu, edhe hajte në jetu me atencion. Dakord. Lemë së gjetë është me fojnë për të sanë. Po neve duhet pranojnë një gjë, që tu prishën në regullat kërësore... Qënë atë regullat? Që e se keni ramen, pëse se zedi zoti Kurti problemin. Pse? Po i qëndronë. Që 4 vjetë, që apo qëndronë? Që apo kjo administratë bërë tjetat gabinat? Ka është pëtaj? Pëtaj nga Balkani hapur, dhe ishe i Kosova. Do kishte ikur për... Vërdaj që nuk mendojmë që... A i ke pa fermerë të Shqipërisë i protestanë, se i mbyllën madha serbet. Ajo, edhe shumë gjëra tjera, po unë do e toja një gjë. E zë, është të... E, kemi dalë një tjeme tjetër, në është e pa mundur. Trumpi me influencën e ti në këtu. E futë korrigjimin e kufive edhe mu më lidhë me Trumpin. Se Trumpi edhe korrigjimin e kufive, unë edhe ajë që shtu e më ikonë. Për ditë jemi taku. Po le këto se anë aman. Angazhimin publik të athash. Edhe mburë me atë angazhim publik nuk i bibish ma nas një herë. Ty undimoj. Qimi e kishte i den që ti duhet thush që Trumpi duhet fitoj, se në base i rikëthejt i desë tëndet vjetër, që korrigjimi kufive është shpëtim për Kosovën. Që që po dhe që Trumpi është gabim, ndoshta Kosova humbi shansë që të rikëthejt prapë korrigjimi kufive. Që unë jam totalisht në të kundër të kësajt e përshë nuk duhet fitoj Trumpi. Korrigjimi kufive, kur vjen për fuqive të mëdha, nuk të pysin ma. Pra asy se vendosin në një pik ku ti nuk je pjesëmarrës. Po kur je në